Koncert madheshtor me muzik live në Isola Lido më 25 mars, ora 20, me të ftuar special, kengetaret e mirenjohur, XHAVIT DEDEJ dhe INDRIT MLIKA. Gota të një nga një, do t'i mushi me t'i kthej, gota të shuna blot, son t'i duan të kërcej. Bubu jam tërbu, e s'le bandere më naskush, hajte shpirt me mu, ta bëjmë notën si ta du. Më kara për jese gruja kur e shtare, gjithka do me dite nuk lohet fare. Kërkesat e saja vërte janë primare, konja nuk i ndane sa kur e shtare. Do të shoqëroj në tastier Adi Jakupi. Për informacion dhe prenotime 38 83 65 37 16. Adresa Cassano D'Adda, Localita Lido N.300. Ju mirepresim.